është Samir Gashi nga fshati Luzhnici i komunës së Suharekës. E gjetëm duke u marrë me punë të shtëpisë edhe duke u kujdes për fëmijët. Kjo për arsyen se bashkëshorten e ka të sëmur e të shtrirë për shtrati. Dhe kjo i ndodhi si pasojë e helmimit të saj në vitet e 90-ta nga forcat serbe, në periudhën kur ajo ishte gjimnaziste. Që nga ajo kohë gjendja e saj u keqësua edhe më shumë dhe tash ka mbetë e shtrirë për shtrati. Se jam gjendje shumë të rëndë, ekonomike, sociale, për çdo sen që nga. E kam shoqën të smunë që një më djetë i martu. Mas 6 vite më ka smunë shoqëja. Gjendje pa thonë një akone e helmuni ku i kanë pasirë mu shki për para lupte. E ju ka përsëri që 6 vjetë, përdojë terapi, edhe ku gjonë sindikatë. Rast, si pët me quas me këshurës minas për gjenish, veç e rast. Nën stëv, tonë vitë një muja, anë pak në dhe bëndi shka e ju. E këm pon spetan Prishtin psikiatri, e këm pon Gjaku të Mahmut Ligda, të agrandizojme. Ka ne 3 javë, mas 3 javë, më banën të thënë është ta ma mira me marrë të shpia, është ta se pak më pak më letë po duket, e merët të shpia. Mas 2-3 mujë tani ka për me pak për misaj, po apet në vitin tjetër u i përsëri. Gjdo vetë që me thonë të 6 vjetë regullisht, me se vjetë me bonë vitin 7, së mu. Unë e kujtë me për shoqën, për thëmin, i pastroj vetë, teshat ja pastroj vetë me dorë, ushqimin vetë ja vajtë, bukë me gatu zgatuj, po të shkoj blej po djeshit, shkoj blej në Carek, 7 km kam për Luzhnicën në qabë dorët, për qabë dorës me pëjt autobusën 8 vje, për Prishtinën, me shku në Carek, me blej bukë, ka herë dhe qëllojnë atë parët, po duhet në përpura me po ka të rrasin sene e po më jopin po gjeshit edhe po pare me qeqer, me nej qaj me trupi gjet, me kryp po kam të sen pas që zotin te për shtiron po zotin më se pregoz as hasmin s'po di shka me thon banje s'kam ujt kur qon s'kam kejt me dorë dhët me bajt pja burit që ishmi on e borë me bajt, me qitë përmish kaftora shparet, mund zej, mi pastru thmin, shurëtën së mëj me la vetë, vishë kur t'vja një më dhëtë rëmë martu me më dobrau, kur t'vja jem një mën, se s'kam as banja as kur gjon, mundim me po. Mas lutën të atë natë nëmën ne kanë marru njëma një shëqatëve dhe vëllë vizioni. Bile dhe me bu me Remet se kanë bon veç zinë të një me bu me Remet të pa të pa, kush ka bon Rahmet, unë një mund, pa banje, pa asë zëre ma s'ka kur gjonë. Vëlla, o my, dërë mu bon dhe gjartë mjetë e... Që me thonë, tash, me thonë mas, kishe mu bon të shka veç, po më do këtë katastrofë të kërë në kanë shekullin të spodinë të sa.
Samir jo është javë për punë, por ai nuk mund të punoj, pasi që i duhet të kujdeset për bashkëshorten e sëmur dhe për të dy fëmijët e ti, të cilët i duhet t'i mbajë në jetë me vetëm 75 euro ndihmë sociale, e të cilat si mjaftojnë për ushqim, nga se 50 euro në muaj i kushton terapia për gruan, e si të ushqehen me vetëm 25 euro në muaj. Kjo ka bërë që ai shumë herë të lyp bukë për familjen. Kumë punu kura kom mirë. Edhe me kom mirë atët, jam shuqyrë zotë një mirë avë vetë. Po s'pa kam qysh. Qka ka bëndo, ose më kumë punu punë fizike, që më punë të orë qështë. Po jam kumë të punu, ose më shuqë që asë kisha kënë me lomë më kujtëse u nëmë në në ka dhejë 2010. Që atë vitin kërë ose më shuqë që të kanë cërët. Se me pasë në në gjallë bëllë pak kujtëse u. Aja motra, ku pa jetë 2-3 djetë, aja ka shpijen e vetë. Që 2-3 djetë sa dvje, në gatë unë pukë, nësë më le më lorë, me më mënu me shkua. Më dërshë më nërbi punës. Së nësë, më me paskon shqo që është nërë që në hajtë, unë e bëllit, për i dalën temë i shabar, i dalën i qysh. Ta që jam për punë, me 75 euro social. Ato 50 euro në barë në më shkujnë. E me 25 euro, në të anë gjendin ato ku tu në gjithë të kosh, që kam e 25 euro me blejt, një sëmi si dorën ato, kajn, këtë i mëllë vjetë për shkullë, kajn, ba e pa po kajn djallin, që kam i bon? Po vjetë bukë zë qanën, për bukë kajn, po që kam i bon? Dhejme, së kishim, insani që ma i forë të buri, po mu i kemi përbavu të në senet. Bëna kja te gjamin, bëna kja diturona me shku pale ku në kam, me këqyr në personaj këtë pura me kontrolu ku ka bo dje që se tazë së qëtë me blej. Shumë shpesh këm dalë këm li për buke, për bane, se se unë këm dalë me 75 euro. Dëshmi kam, ish me dalë mi vetë gjinën në për gjithdo që tete e dinë që këmë dalë këmë lykë. Jëmë lënë në komunë, i këmë kanë dorasën që e kamë shohë që e kamë apsitë kofezone, së më kanë morë para se jasë ka budget, janë vitin tjetër, janë vitin tjetër, i këmë habë një bani më rëgullu, heqë, së merë para se është, s'ka budget, s'ka në një, gati 2-3 janë vetë shkaj, kur gjënë së më rënë para se është. Së po di ku me shkëmohen ku, rrimë në qështu e kam katastrofë, që që kanë, e në alkejke vë që kanë gjitë, asë kanë gjitë dërpres, asë kur gjënë hetë. Pa të dhënë, këj gugle së përgjës dhe kur gjënë, së një gugle. Pështë të durna, pështë të kërë mund me më të rrimë manë. Ska kur që asë kam të këzim të rrimës, asë dërpres, asë kur gjënë. Pa që do të në marë shtia dhe ku pa jesë, që më nëllë, për buka, për banë, që po më jeshtë tijem, me dalë më jeshtë në i për probleme, për zohet, për shkas për balajka. Ma që pori, këm pas që me kojnë që i deri lagë gruës, pika porë. Ma që kësha pas ato, si që ato në cita kësha pas që nashë, unë e... Si që këmë lagëzëm për kërënë, tani që... Po kësha përnu, si që këmë lagëzëm e dalë mjeshtë një duhe në kërkujna. Dhe kësha... Shqyë zohet janë vetë i avë, kësha dalë, për që tasë mija, për atë gruë, isha më njohë. Po kështë të s'pa kam mundësej. Një bani më marrë gullë ujnë më në me pas mundësej, ta është vajtë. Edhe që dhe mitit janë të thymë, një ma, po pi. Ska i zëllim kur, me kur gjama, vetë që është... Bërjaj po shqijet, pi soba, ku ma shohë që ato që pi të pikës anë, po pi... Kam një asti bërcu, ka s'kurgjon kajtë betani, o. Dhe patë dhe... Ani një asti u bën kajtë vlogë, se ne... S'po di që kam e... As për ushqim që më nëmë pashë zotin... Për mi më nështë ati shush... Ma gjithë ma kishim, po s'po ko kush me gatu. S'po ko kush me gatu, s'po di që kam e amajtë. Së mija kajnë, lypin, pashë zotin... Tomër s'po ko, shpesher japë ujë, ja përzi dëshërbet me shqeqer, s'po ka.
Ai se një aspo dhe kur janë. Në tërk të fatkeci, Samiri Sëpakojo ka një shtëpi, të cilën i andërtuan ndihma me njëherë pas luftës, por shtëpia nuk u punua si duhet, andaj brenda saj ka shumë lagështi, s'ka banjo e as uj brenda. Andaj Samiri për fund pati disa lutje, më rëndësishmja për të ishte shërimi i gruas, gjë kjo që do të ndihmoj më pas ato të punoj sa për të siguruar ushqimin e familjes, por a i pati edhe një lutje për bamirësit që t'ja renovojnë paksa këtë shtëpi.